Mirë mbrëma të nderuar shikues të Klan Kosovës. Në këto janë lajmet e orës 20, në fillim po ju njoh me titujt kryesor. Admirali amerikan James Fogo ka kritikuar taksën prej 100% duke thënë se Kosova po rrezikon izolimin. Ai pati kritika edhe për dorëheqjen e kryetarit Mitrovicës Veriore Goran Rakić. Shqiptarët sot po festojnë ditën e flamurit. Në Kosovë mira njerëz vizituan kompleksin e jasharajve në Prekaz dhe vizituan Prizrenin. Ndërkat ceremonia qëndrore sot umbajt në Vlorë. Recep Çosja ka përkrah me një shkrim idem për shkëmbimin e territoreve në mes Kosovës dhe Serbisë. Ai e konsideron këtë si rrugë që mund çojë në zgjedhjen përfundimtare në mes të dy vendeve. 28 familjeve skamnore sot ju duruan 28 shtëpi me rastin e festës së flamurit, ato u ndërtuan nga shoqata e jetimat e Ballkanit dhe komuna e Prizrenit, prej tyre 20 do të udhërohen në komunën e Prizrenit, të tjera në Dragash dhe Suarek. Personi që ka vrarë mbrëm grabicin që i kishte hyrë për të vjedhur në shtëpi nuk është arrestuar nga policia, sipas prokurorisë ai ka kryer veprën në vetëmbrojtje. Ndërkohë është duke u punuar për kapjen e 3 të arratisurve. Harroje stresin e ditës e flej në dushekun më të rehatshëm. Blej Komodita Memory me 50% zbritje. Komodita Home. Ndjeho komod. 28 familje në rajonin e Prizrenit do ta kujtojnë për gjithmonë ditën e flamurit të vitit 2018. Të gjithë këta skamnor u bën me shtëpi të re me rastin e festës. Ato u ndërtuan me ndihmën e organizatës Jetimat e Ballkanit dhe komunës së Prizrenit. Familja katërantarçe Emini më nuk do ta ketë hallin e banimit. Të mërkurën ata u bën me shtëpi të re në Prizren. Kësaj familje je në gjendje jo të mirë ekonomike, kulmin bikoku asiguroi shoqata Jetimët e Ballkanit në bashkëpunim me komunën e Prizrenit. Kushtet i kërna pas fështirë, shpis kërna pas, jetë me tre fëmi, po që tash falë bacitalir, jena bo me shpi, tash jetë me dhe nasi kretë njërës. Në ditën e flamurit me shtëpi të re u bën edhe 27 familje tjera të rajonit të Prizrenit. Për këtë, kryetari Mytahera Skuka ishte falenderues ndaj donatorëve. Ndihmat të tilla janë të nevojshme, por nëse punojmë të gjithë së bashku, nëse angazhohemi që Kosova të jetë një shtet i drejtë, besoj që çdo qytetar i Kosovës do ta bëjë shtëpinë për veti. 20 shtëpi u dhuruan në komunën e Prizrenit, ndërsa 8 të tjera në Dragash dhe Suharek. E i pari Suarekës tha se në këtë fest po kremtohet ndryshe. Bali Muharema i bëri edhe një zotim. Bo deri në fund të vitit do t'i dajmë 50 shtëpi për skamnorët në tri komunat të regionit të Prizrenit. E kryetari i shoqatës Jetimët e Ballkanit Halil Kastrati pati vetëm një dëshirë. Andraj edhe shpesh herë e lutë Zotin, që mos më del shpirti pa e pa Kosovën të gjithë me një standard jetese si që është mos mirë. Si rallë herë, në të njëjtën sallë u pan edhe kryeparlamentari Kadri Veseli dhe lideri i vetëvendosjes Albin Kurti. I pari foli fjalë të mëdha për Kastratin. Po qysh ku me dal nga kjo dyje, vetëm vetë përcakton, Alili ka përcaktu se me do. E i diti kritikoj ekzekutivin kosovar. Ta po e bojnë punën bamirëse, por dhe punën që të duhet të bënd të vetë shtetit. Kryetarët e komunave bën me dije se deri në fund të këtij viti, në bashkëpunim me donatorët e shoqatës, do të dhurojnë edhe shtëpi të tjera për familjet në nevojë. Për ndirë të festës së 28 nëntorit, në lagjen e Kuvajtit, sot kryetari komunës së Podujevës Agim Veliu ka dërzuar qelësat e shtëpive për 20 familje. A u zotua se nuk do të ndalen deri në largimin e kontejnerit të fundit nga kjo lagje. E për ata që nuk e kam problem banimin, Prizreni ishte vendi ideal për të festuar 28 nëntorin. Është atore të reja në kompleksin e lidhjes së Prizrenit dhe mozaiku me portretin e Skënderbeut ishin atrakcion kryesor për vizitorët e këti qyteti. Prizreni duke ndryshe të mërkurën. Dominimi ngjyrave kuqeze dhe historia e këtij qyteti kishte tërhequr shqiptar nga Kosova e Shqipëria. Ta kalojnë aty ditën e flamurit. Është shumë bukur, ka zbukurimet e bukura.
flamuri, shumë shumë bukur. Shqiptarët nga Shqipëria po thonë se në Kosovë ndihet më shumë festa e flamurit. Bile ju e gëzoni më me qef, më me entuziazëm. Jeni më të nishëm. Shumë shpejt janë bërë atrakcion turistik edhe shtatorët e patriotëve të vendosur të hënën tek vendi ku mbajt lidhja Prizrenit. Bile dikush kishte marrë rrugë nga Zvicra për të festuar 28 nëntorin në vend lindje, e ata vërejtën një mangësi. Ciceronët dhe tregut i popli, ka nën njës nga Shqipëria, nuk e një që i tregon kush që shtek. Ashtu që tu dhe pas një njeri që i tregon edhe në pas jo heset. Atrakcion i ri në Prizren është edhe mozaiku me portretin e Skënderbeut. Autori Besart Gashi nga Drenasi thot se këtë portret e bëri me një qëllim. Shumë pun janë njësur për i këtyjit, për lirin e vendit tonë, dhe figura kërëroj tonë Skënderbej mungon, për atë arsye edhe kumbon për qytetin e Prizrenit. Ky punim po u pëlqen edhe vizitorëve. Është një portret mjaft i mrekullueshëm, e ka bekatuar dhe ka hyrë shumë në qendrën e Prizrenit. U zdis a ka fjalë më të mira, fjalë më mira di se kjo. E kjo vepër artistike nuk është e vetmja që Gashi ka bërë. Edhe portretin e Adem Jasharit e ka realizuar me 200 mijë gëzhoja, por që më vonë i u dëmtua. Gashi shpreson që edhe kjo vepër e tij mos ta ketë fatin e njëjtë. Nuk besoj që ka fatin e njëjtë, po për njerëz të pandërgjeshëm smujmë ndal edhe mujnë edhe këto me dëmtu. Festën e flamurit të gjithë shqiptarve u uroi edhe prezidenti i Kosovës Hashim Thaçi, i cili po qëndron për vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ai shkruajti se sot është dita më e madhe dhe më e rëndësishme në historinë e kombit shqiptar. Thaçi theksoi se sot është 28 nëntori i Skënderbeut, është 28 nëntori i Ismail Qemalit, i Sa Buletinit, i UÇK-s dhe Adem Jasharit. Prezidenti kosovar shkruajti se shumë adetar dhe veprimtar tan kanë dhënë jetën për 28 nëntorin dhe flamurin kombëtar. Ai shtoi se është i lumtur që emocionet e kësaj dite do t'i ndajë me bashkë adetarët tan në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. E mesajën e ti, krye parlamentari Kosovës Kadri Veseli e ka dërguar nga kula e Isa Buletinit në Buletin. A i siguroj se pavarësia dhe integriteti teritoriali i Kosovës janë të pacenueshme. Ditën e flamurit e nisën në Konakën e njërit nga simbolet e ti. Kryetari i kuvendit Kadri Veseli bashkë me atë të Mitrovicës Agim Bahtirin bën homazhet e kula Isa Buletinit në Buletin. E nga ky fshat që me territori të akon një komune veriore të Kosovës, veselit asë kufint janë të pandryshueshëm. Pavarësia dhe sovraniteti i Republikës së Kosovës janë të pacenueshme. Integriteti territorial i saj është i paprekshëm, sot dhe për gjithmonë. Egin Bahtiri përsëriti kërkesën e tij për parlamentin që dy komunat e Mitrovicës të bashkohen në një të vetme, e ku Bahtiri do të ishte kryetar i saj. Mikprisi i kësaj kulle, një herët edhe stërnipi i Sa Buletinit, tha se ndjehet i nderuar nga vizitat që po ju bëhen. Qytetarët nga gjithë Kosova janë vënë ndryshme të banuar me shqiptarë sot e kemi pas në Buletin. Jemi shumë të kënaqur. Edhe vizitorët thanë se arsyeja ardhjes këtu është se 28 nëntori lidhet me kontributin e buletinëve për popullin shqiptar. Vim për respektuar trungun e familjes buletinëve, në shekuj që kanë bu shumë krengritje. Mbas edhe moti i ftohtë në këtë pjesë të rajonit të Shalës kanë ndikuar në numrin më të vogël të vizitorëve se vitet e kaluara. Festën e 28 nëntorit, shqiptarve u uroi edhe kryeministri i Kosovës Ramush Haradinaj, e sot ai vazhdoi traditën e tij që për çdo festë të gostis policët tek shtëpia ku jeton. Përndert festës së 28 nëntorit u ka dërguar nga një ëmbëlsir policëve në detyrë, sot në ndërim të punës së tyre të palotshme nga një ëmbëlsir policëve për festë. E tradita vazhdon, ka shkruar Haradinaj. Me rastin e manifestimit të ditës së forcës, ditës së shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë dhe ditëlindjes së komandantit legjendar Adem Jashari, dhe të gjithë të rënve për liri, sot zëvendës ministri i FSK-s Burim Ramadani, zëvendës ministri Agim Çeku, komandanti i FSK-s general lejtnant Rahman Rama, sekretari përgjithshëm Shkëlzen Syla, kanë bërë homazhe te vari i komandantit legjendar Adem Jashari në kompleksin memorial në Prekaz. Pas homazheve, delegacioni i lartë i Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës dhe FSK-s bën vizit në familjen Jashari, ku pritën nga kryefamiljari Rifat Jashari.
Në prekaz për të bërë homazhe, ishin sot edhe kryesia e lidhjes demokratike të Kosovës dhe ata të vetëvendosjes. Përfaqësuesit e subjektit më të madh opozitar paraprakisht kanë bërë nderime tek vari i presidentit Ibrahim Rugova. Ky grupi njerëzve me kollare janë paria e LDK-s. Antarët e partisë të cilën e drejtonte presidenti Ibrahim Rugova dikur e vizituan të mërkurën varrin e tij për nder të ditës së flamurit. Edhe sot me këtë rast, sikur edhe shumë hera e tjera, sigurisht zëri i tij, vepra e tij, përkushtimi i tij, vizioni i tij po i mungon. Edhe sot mund thuhet Kosovës. E përveç Velanis, Beqire konsideron vend të shenjtë edhe kompleksin memorial të Jasharajve në Prekaz. 28 nëndori e shënon dhe të thëtë një në një mënyrë bashkimin e gjithë neve ku do që jemi dhe vendi më i mirë nëse mund themi për kunder dhimbjes, për kunder një shmëris, është ky vend këtu, sepse është dëshmia një sakrivizet madhët popullit të shqiptar. Varrezat e familjes Jashari u vizituan edhe nga pjesa tjetër e opozitës. Këto krejo i lëvizjes vetëvendosje, kujtoi disa nga personalitetet kryesore të historisë që kontribuan në formimin e shtetit shqiptar. 28 nëntori është dita thelbësore e identitetit kombëtar dhe historisë shqiptarve. Nga Skënderbeu në Kruj, te Ismail Qemali në Vlorë, te Adem Jashari në Prekaz. Ky kompleks memorial u vizitua gjatë ditës edhe nga shumë qytetarë të tjerë të cilët vlerësuan veprën e kësaj familjeje. Më 28 nëntor edhe UÇK-ja pati bërë paraqitjen e parë publike, këtë ngjarje e tregon për Klan Kosovën gazetarja Evliana Berani. Në varrimin e mësuesit Halit Geci më 28 nëntor 1997 dolën për herë të parë publikisht. Recep Selimi, Daut Haradinaj, Muj Krasniqi, dy të parët tani janë deputet të kuvendit të Kosovës, ndërsa i treti i rënë në luftë. Ta treguan para popullit se ushtria çlirimtare e Kosovës ekziston dhe se ata janë pjesëtarë të saj. Ngjarjen e para 21 viteve nuk pati shumë gazetare media kosovare që e përcollën. Ishin Rilindja, Bujku e Koha Ditore. Njëra ndër ta që qenë aty, ishte Evliana Berani, gazetare e gazetës Rilindja. Ajo tregoj se si rodhi gjithçka ditë, kur shqiptarët e Kosovës edhe zyrtarisht kuptuan se djemtë e vajzat e saj kishin kapur pushkën dhe po luftonin për liri. UÇK është ditë shumë para 28 nëntorit 1997, për shkak se UÇK-ja kishte ndërmarrë një numër të aksioneve paraprakisht dhe kishte lëshuar edhe komunikata, por ne si gazetar ka rastisur të ndodhemi në vendin e ngjarjes pas aksioneve të UÇK-s. Berani thot se dalja e tre djemve në publik bëri që lufta e UÇK-s të marrë një mbështetje të papar nga populli. Për kraja masive që ata i bënin UÇK-s, do të thotë pati brohoritje masive, duam armatim, që fliste se njerëzit pëndjen të pasigurt në shtëpit e tyre. Pos gazetarës Berani, dalja e parë publike e UÇK-s si pasaj, u përcoll edhe nga media nga Azia e Largët. E këta djemë të uniformuar në atë kohë kishin nofkat e tyre të luftës, disa nga ta tregojnë se si umbetën ato. 21 vjetë më parë dollën publikisht, por para kësaj kohë ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës për lëvizjet e tyre duhet të kishin shumë kujdes, që të mos zbuloheshin nga armiku se kush janë, përdorni nofkat të ndryshme. Ish komandanti, tashmë deputet në parlamentin e Kosovës, Recep Selimi tregon se pati shumë të tilla. Gjatë luftës një mësileci, kurse para luftës her Agroni, her Gjema, her Tafili, her Luli, Iliri. Këta emra, ju rral u vun bazuar në ngjarje që lidheshin me jetën e ushtarve, si ajo e Sulejman Selimit, komandant Sultanit. Syles, në fakt, babgjyshim, ku
kur kalin syla, ka dosh me javnu emnin Sultan. Dhe deri në klasë të parë, ai nuk e ka ditë që ka emnin Suleiman. Derisa pati edhe në ufka interesante si ajo e dëshmorit Imer Alushani, të cilin e thërrisnin Voglushi, edhe pse ishte një luftar shtat lart. I mirë në lënjën e nofkave ishte Lah Brahimaj. Ky tregon se shumë prej bashkëluftarëve barten emra që ky u ala. Shumicën e nofkave ja kum venën, për shembull, unë ja kum gjithë 4 veselet, Luli. Luli? Po, ndoshta ajo prej leximit Luli Vacër. Bile edhe për nofkën e vetë jo shumë të zakonshme, Brahimaj vendosi vetë. E kom dhe caktu emrin e nofkën Maxhupi. Plot njerëz është kanë qenë kurashtor, pse kjo nofkë, unë kom qenë edhe mendoj që natura tona kom qenë argat, se në rrethona të kalume Maxhup o llogarit argati, ose ai punëtori që ka punu, i pa kursyn. E pseudonimin Topi, Haxhi Shala e mori nga një muhabet me bashkëshorten e ti, e cila nuk e dinte që ai kishte shkuar në luftë. A, pas kështë shku në Kosovë, po, thëtë, e, thëtë, pushka të pjo bëfë, po, mësi, pas kështë shku në Kosovë, edhe në dëgjarë një smeti, edhe, thëtë, një thëtë, e, thëtë, në luftën të gjithë, e, thëtë, të pjithë. Në luftën e UÇK-s, pati Luan, Tigra e edhe Gjarpër, nofë kjo që e përdori Hashim Thaqi, ish kreju politik i UÇK-s, tani presidenti Kosovës, ndërsa Qeliku ishte Fatmi Limaj e Daja i Madhi Shtazem Syla. Edhe kronika në vazhdim flet për emrat e inspiruar nga patriotizmi, madje një prind ka krijuar një fjali me emrat e fëmijëve të tij. Data e veçantë historike në të cilën lindi i dha edhe emrin. E për rastësi këtë mërkur, nëntori mbushi 28 vite të jetës. Veçantia e këtij emri dhe kësaj date normalisht lidhet edhe me historinë tonë, duke marrë për bazë që 28 nëntori shënon shumë data të rëndësishme për neve si këmbë dhe si shqiptar, duke filluar nga nëntori Skënderbeut, Ismail Qemajlit, Jadim Jashari dhe së fundmi i luftës së UÇK-s. Motivet kombëtare e frymzuan edhe Fazli Berishën për pagëzimin e fëmijëve të tij. Madje me emrat e tyre krijoi një fjali. Mleor valon flamuri. Valoni thot se nuk ka si të mos ndihet i veçantë për emrin që bart. Vlora, unë jam Valoni dhe është vëllai Flamuri. Unë Valon Flamuri në Vlorë, kështu. Baba na i kalon emrat. Jam shumë krenar për emrin që kam. E të njëjtë ndjenjë krenarie e ndan edhe motra e tij. Kur më ka rasti me vizitu qytetin e Vlorës, jam di shumë krenar se e kam emrin Vlora edhe është shpallë pavarësi janë e qytetin e Vlorës. Përveç flamurit, i cili ndodhet largat dheut, Fazli Berisha ka edhe dy vajza tjera. Me emrin e njërës prej tyre, pati të lashe me autoritetet e atëhershme. Shkova mi alon emrin Shqipun, po komuna nuk prana jetu, se ne... Emra me motive patriotike, fëmijëve ju dhanë edhe mërgjimtarët. Bile Marigonën e pakzuan prindërit në Gjermani ende pa lindur. Në atë kohë mami ka qenë 7 zone dhe kam pas në mendje që fëmijët që kam e lindë, kanë mi alon gjithsesi një emër që kam e pas një frymë patriotike. Edhe momentin që e kanë kuptu që unë jam vajzë, atër ju ka ardhen mendje filmi i shpalljes pavarësisë, Marigona që e ka qenë disë flamurin. Shqiptarët, kryesisht të Kosovës që kanë emra patriotik, mburën se gjithë kombi u afeston ditë lindjet. Fest, por jo me përmasat mëdha, pati edhe në luginën e Preshevës, detajet i mësojmë nga kronika në vazhdim. Fest i gjenë në mes të frikës nga eskalimi konfliktit në mes të Beogradit dhe Prishtinës. Këta njerëz jam bledhur me gjitha të për të ndëruar 28 nëntorin, që për ta përveç festës, kjo dit e ndësil shpresë. Bashkimi kombëtare do më zdo të nga. Une ku më vujtën edhe ju më asine edhe... Babgjyshin ma kënë myshë që të slavet, edhe babën ma kënë myshë që të slavet. Në sheshin e Preshevës, kryetari bashkisë tha se shqiptarët në Serbi nuk mund të kemë flamur tjetër si që kërkohet me ligjet serbe. Na jetën, familje, pasurije e kemi sakrifiku për që këtë flamur. Bujanoci është qyteti dyti shqiptarëve, për këto politika serbe është si gabim vendosje në flamurit kuqezi. Me gëzim me dëshirët madhe, por nuk qëndronë situatë ashtu e dëshirëshme që dëshirën qdo shqiptarë.
Kryetari Bujanocit beson se shqiptarët tani kanë një rast dhe festën nuk mund t'u andaloj askush. Ne sot kemi vendosur në objektin e komunës, në institucionet e tona simbolin kombëtar shqiptar, edhe për të demonstruar ndaj shtetit se kjo është kjo zgjidhje e cila është aktualisht ligjore, nuk është zgjidhje e pranueshme nga ne dhe nuk mund të pranojmë zgjidhjet që nga Beogradi na imponohen sa i përket simbolit kombëtar, të cilin e konsiderojmë pjesë të identitetit tonë kombëtar. Të jesh shqiptar këtu kryesisht festohet në për kafene. Flamuri i Kuq me shqiponjën e zezë dy krenare u ngrit sot mëngjes në qytetin e Njëjtë, ku valoi për hir të parë para 106 vjetësh. Ky simbol i shtetit shqiptar i bëri bashkë si rollherë parinë e Shqipërisë. Garda ceremoniale e ushtrisë shqiptare janë të gatshëm. Edhe paria e shtetit shqiptar janë bërë bashkë, si rallëherë. Të gjithë nëntingujt e himnit kombëtar po shikojnë gritjen e flamurit në Vlorë, me rastin e 28 nëntorit, 106 vjetorit të shpalljes së pavarësisë së Republikës së Shqipërisë. Më pas, presidenti Ilir Meta bashkë me gardën ju drejtuan shtatorës së ushtarit të panjohur për homazhe. Ashtu si që bënë kryeministri Edi Rama e krye parlamentari Gramoz Ruçi. Në Vlorë nga Kosova për këtë 28 nëntor shkoi ministri jashtëm Bexhet Pacolli. Edhe Vlora këtu vend pelegrinazhi, urime pra gjithë shqiptarve nga thellësia e zemrës. Ndaras nga presidente e kryeministri, Partia Demokratike Shqipërisë bëri homazhe në varrezat e dëshmorëve në Tiranë. Nga ky vend uroi festën i parë i demokratëve, Lulzim Basha. Përkulemi para sakrificës së ushtrisë lirimtare të Kosovës dhe komandantit legjendar Adem Jashari, i cili po kështu lindi në këtë ditë bekuar me 28 nëntor, dhe para sakrificës së mira shqiptarëve të tjerë që u fliuan për lirinë e Shqipërisë, për lirinë e kombit shqiptar, kudo ku ata jetojnë. Edi Rama, i pari e ekzekutivit në Shqipëri, 28 nëntorin e uroi përmes rrjetit social Facebook, me këtë fotografi ku shihen duart e tij të kryeministrit kosovar Amush Haradinaj mbi flamurin kombëtar. Në mënyrë krejt interesante uroi 28 nëntorin ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Një ushtarak i lartë i NATO-s ka kritikuar sot në Prishtinë kreun e listës serbe Goran Rakić, por edhe institucionet kosovare për taksën ndaj produkteve serbe. Admirali amerikan James Fogo megjithatë nuk pranoi të flasë për idenë ndarjes apo shkëmbimit të territoreve në mes të Serbisë dhe Kosovës. Në prapavi, James Fogo ka një fotografi të shkrepur në Mitrovic me komandantin e largim të këforit Salvatore Kuoqi, si dhe agim bahtirin e Goran Rakić. Për këtë të fundit, admirali Amerikan me pozitë të lartë në NATO kishte disa fjalë gjatë fjalimit që mbajti në ndrimin e komandës së forcave paqëruajtëse në Kosovë. Ky moment dhe fotoja që e bëm u bë virale, na ndihmoi atëherë që të ulën tensionet në një kohë të vështirë. Them se është përkeqar dhe dorëheqja e tij djen nga posti i kryetarit të komunës në veri të Mitrovicës sipas sistemit të Prishtinës. Pasaj bëri thirrje për përmbajtjen në një kohë kur janë ngritur tensionet Kosovë-Serbi. Ushtaraku përmendi taksën 100% që qeveria Ramush Haradinaj t'i pranishëm në ceremoni, vuri për mallrat serbe. Unë jam i brengosur se në përmjet rritjes së tarifës për mallrat serbe, Kosova po rezikon të bëhet më izoluar. Kështu, pyetja ime për disa në këtë dhomë është, apo aspironi ende në integrimet euroatlantike dhe nëse po, si të dovazhdoni më 2019? Pasazhet e fjalimit të James Fogo prekën dhe vrasjen e Oliver Ivanovicit, urën e ibrit që ky tha se është presë për paqen në Kosovë, si dhe bërjen e ushtrisë kosovare. Ajo si pas admirali duhet të respektojë edhe vitin që vjen NATO në palenës së cilës FSK-s do mund të shkojë në Zveçanë Zubin Potok e Leposavić. Për bërjen e ushtrisë, Fogo u pyet edhe nga gazetarët. Nuk mund të bëhet ushtria brenda NATO. Duhet të mendoni se si ta trajnoni e financoni atë. NATO shpenzon shuma të mëdha parash për 4.000 ushtarët e saj që i ka në Kosovë. Në Amerikë, në vendin tim, kemi një buxhet prej 700 miliard dolar për financimin e ushtrisë. Por si është NATO krejt idenë e korrigjimeve apo ndarjeve territoriale mes Kosovës e Serbisë? Dialogu Prishtinë-Beograd është shumë i rëndësishëm. Unë nuk jam njeriu i duhur që të pyetem për
Shqipërakët, pyetni të zgjedhurit tuaj, që kanë shumë më shumë njohuri për diskutimet që po bën dhe çka e ardhmja mund të sjellë. Admirali Fogo tha se s'ka mundësi që ushtarët serb të kthehen në Kosovë. Ati u dhe shko të kuptoj se kjo parashijet edhe me rezolutën 1244 të OKB-s. Edhe përfaqësuesja e Bashkimit Evropian Federica Mogherini, e cila ndërmjetëson dialogun mes të Kosovës dhe Serbisë, ka kërkuar edhe një herë nga Presidenti i Kosovës Shqiptare që të hiqet taksa 100% ndaj produkteve serbe. Kjo është e bërë ditur nga një komunikat që zyra për informim me Bashkimit Evropian, cilën thuhet se Mogherini pati një bisedë telefonike me Thaçin. Kjo mas nuk ndihmon në raportet e mira fqinësore dhe duhet të revokohet, thuhet në komunikatën e Bashkimit Evropian. Sipas njoftimit të zyrës për informim të BE-s, Mogherini e tha që kanë folë edhe për zhvillimet e fundit në kuadër të dialogut të ndërmjetësuar nga BE-ja për normalizim të raporteve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Nuk dihet nëse Mogherini dhe Thaçi folën edhe për idenë e korrigjimit të kufive, por është një akademik në Kosovë që është pro kësaj ideje, vetëm se Recep Çosja thotë se kjo nuk është terminologjia e duhur. Sipas tij, kjo i bie shkëmbim territorësh dhe shes si zgjedhjen më të mirë të problemeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Foli edhe Recep Çosja. Bile akademiku mbështeti idenë ndryshimit të kufirit ndërmjet Kosovës e Serbisë, por sqaroi edhe keqkuptimet që janë hasur lidhur me këtë proces. Keqkuptim të veçantë të çështjes së shkëmbimit të territoreve përfaqëson tokfjalësh ndarje e Kosovës. Me këtë tokfjalësh, në disa raste synohet vlerësimi i skajshëm i çështjes së shkëmbimit të territoreve, i korrigjimit të kufive, i lëvizjes së kufive, që në asnjë rast nuk kanë qëllimin, prandaj as kuptimin e ndarjes së Kosovës. Pas qarimeve, akademik Qosja tregoi pse është pro këtij projekti, që si pas ti ka ardhur nga intelektualit shqiptar dhe jo nga Serbia. Shkëmbimi i territoreve i veriut të Mitrovicës natyrisht pa objektet vitale për zhvillimin e Kosovës, me luginën e Preshevës, Preshev Bujanovce Medvegj, do të ishte zgjidhja politike shtetërore kombëtare, do me thënë do të ishte zgjidhja historike çështjes së marrëdhënieve të Kosovës me Serbinë. E për paqartësi e mungesë guximi për ta shtyrë këtë ide, Qosja kritikoi edhe liderët aktual të shtetit të Kosovës. Kryetari i shtetit flet për korrigjim të kufirit, pa guximin moral që ta quaj shkëmbim të territoreve, çka ai korrigjim edhe është, kurse kryeministri atë korrigjim e quan hyrje në luftë. Derisa tentimin e politikanëve duke aluduar më së shumti tek presidenti Hashim Thaçi që bashkimin e Luginës me Kosovën ta bëjnë pa dhën asgjë, e shes si folklorizëm politik. Akademik Qosja thot se ata duhet të pranojnë se një gjë e tillë mund të realizohet vetëm duke i dhënë Serbisë veriun e Kosovës, i cili është i banuar me shumicë serb. Pro kësaj ideje është edhe një akademik tjetër që është në krye të Akademisë së Shkencave dhe Arteve të Kosovës. Në gjatë daci, si që ka bërë edhe më herët, ka mbështet idejnë për cilën foli kolegu i ti Qosja. Të ndjekim në vazhdem një deklarat të ti dhe nësot në emisionin Info Magazin këtu në Klan Kosova. Unë jam adhurusja saj që shtetet e bashkuara i kanë prirë qlirimit historik të Kosovës dhe jam i prirur të besoj që ata kur nuk do të marrin do një hap në dëm të Kosovës, prandaj jam pro asaj. Serbët e Kosovës kanë protestuar sot kundër taksës 100% ndaj produkteve të Serbisë. Aty u tregua edhe pse kryetarët e komunave në veri dorhiqen nga postet e tyre. Ditën e dytë të protestës, serbët i përmirësuan kushtet për ata që do t'i drejtoheshin masës. Ata të mërkurën kishin vendosur edhe një bin para gjykatës themelore në veri të Mitrovicës, ku po kundërshtonin taksën 100% të qeverisë kosovare ndaj produkteve serbe. Këtë herë të pranishëm janë edhe të parët e listës serbe Goran Rakic e Igor Simic. Ky i fundit përmendi edhe dorëheqjet e së martës të kryetarëve të katër komunave veriore.
Kryetarët e komunave nuk kanë vendor heqe dje për shkak se nuk din të bëjnë punën e tyre, por ata nuk duan të jenë dekërën e institucionet e Kosovës. Me parula që alarmonin për munges të bukës e të barnave, u bëthirje të tërhiqet vendimi i qeverisë kosovare për taksën. I therrasim autoritetet e Prishtinës ta tërheqin taksën 100% dhe të sillen në mënyrë të përgjithshme dhe ta respektojnë marrëveshjen e CEFTAs. Ne jemi lindur këtu në Mitrovicë, dua të vazhdoj këtu deri në fund. I therras shqiptarët të përmbahen që të mos tentojnë të na sulmojnë këtu në veri. Protesta u mbyll me muzikë dhe u paralajmërua se të tilla do të mbahen edhe në ditët të vazhdim. Dhe krejnë fond do të flasim për rastin e një vrasje që ndodhi mbrëm në veternik të Prishtinës, kur 4 persona tentuan të plaçkisin një shtëpi. Pronari kësaj të fundit shtiu me armë në drejtim të tyre, duke lënë të vdekur njërin prej tyre. Arma me cilën u vra njërin nga grabicit ishte me leje, derisa rasti është cilësuar si vrasje në vetëmbrojtje. Hetuesit policor edhe të mërkurën vazhduan të kërkojnë prova të reja. Ata po përpiqen që ta ndriçojnë rastin e vrasjes të martën në mbrëmje në lagjen veternik të Prishtinës. Viktima e këtij rasti dyshohet se bashkë me 3 persona të tjerë kishte mësyr të plaçkisë shtëpinë në të cilën po jetonte R. Beqiri. Me këtë të fundit hajnat ishin ndeshur tek dera e balkonit të shtëpisë. Në vetëmbrojtje kishte shtën 4 herë në drejtim të plaçkitësve. Njëri prej tyre vdiq në oborrin e shtëpisë e i plagosur i tjetër ka arritur të largohet me shokët e tij. Një fqinj tregon për klani në kusht e anonimiteti se çka kishte parë pasi ka dëgjuar një zhurmë të vogël jashtë. E pova fqinjen, të këthym të poshtë, me dorë të poshtë, nuk di çka ka pasë në dorë, edhe me krejt zatë të i bërtit dikuj, ullo, mësun grit, ullo, rejatë, mësun grit, me krejt zatë të i bërtit. Kujtim Krasni që 20 vjeç kishte vdekur në vendin e ngjarjes nga plagët e 3 plumbave të marë. Për këtë ngjarje, Beqiri e ka lajmëruar vetë policinë, të cilët më pas e kishin shoqëruar në stacion për procedura të mëtejme. Policia ka bërë të ditur se arma me të cilën është gjuajtur është konfiskuar dhe ka qenë me leje. Krye prokurori i prokurorisë themelore në Prishtinë Imer Beka tha për televizionin se është duke u punuar intensivisht për kapjen e 3 të arrestuarve. Klani ka vizituar të mërkurën familjen e të ndjerit në Makovsh të Prishtinës, por askush nuk dheshte të fliste para kamere. Baba i të ndjerit tregoi se djali i tij ka jetuar një kohë të gjatë në Spanjë dhe para pak kohë është rikthyer. Ai thotë se nuk di asgjë se çka ka bërë djali i tij, veç se mbrëm ka dalë nga shtëpia me shok. Klani merr vesh se Kutim Krasniqi ka pasur fletares për vuajtje të dënimit me burg për 10 vite, por ai është shfuqizuar për shkak të parashkrimit absolut të lëndës. E kujtojmë dy nga titujt kryesor. Admirali Amerikan James Fogo ka kritikuar taksën prej 100%, duke thënë se Kosova po rrezikon izolimin. Ai pati kritika edhe për dorëheqjen e kryetarit të Mitrovicës së Veriut, Goran Rakić. Shqiptarët sot po festojnë ditën e flamurit. Në Kosovë mira njerëz vizituan kompleksin e Jasharajve në Prekaz dhe Prizreni, ndërka ceremonia qendrore sot u mbajt në Vlorë. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha materialet e përgatitura për këtë edicion informativ. Për më shumë, keni edhe portalin ton klankosova.tv. Ju falenderoj për vëmendjen, miru pafshim.